Unë jam përpjekur, pra që nga vitin më të ka 98-ën, kam filluar me këtë stil punë. Pra të ndjek, një histori dhe të mos e letë të, të shodë në fund. Kisha fat në atë kose pëse më bulloja këto kronikat gjysore, dhe proceset gjysore ishën pikat fundore, ku përfundon një histori që njësin të policia, vazhdo në të përgoria dhe në fund është vendimi gjukatës. Dhe pra ndaj, përshëmë nëse kujtonë ajo historia që pata njësë misionin në gjungë, që titullova dosja tropoja, por që në fakt aty janë aty un kem shkruar me me qindra shkrime sepse në vimsi për për 10 vjet dhe mbas 10 vjetësh u bën histori. Dhe ajo histori e cila uh, vijon akoma dhe do ketë zhvillime të reja prap, sepse është një histori që uh, nuk ka mbaruar asnjëherë, është nga këto histori që futet politika dhe nuk i lë të si intereson që të vërteta të të, të, të dalin në shish. Kështu që, që edhe një stenari ka qenë unë e kam parë në këtë vazhd. Së pari një herë se është një çështje shumë e rëndësishme që përbën interes për publikun, është një qështje mediatike, sepse për mua ju ka qenë një nga një gjaric, ku media dëshmoj sa rëndësishme është në, në shëqërin e një vëndi, sa peshka i media, pra dhe vetëm, vetëm media të e mundësin që ti duke i qeni gazetari i thjeshtë, në thënë të mund të lesh pa gjumë, kërë ministrën vëndë, një, një rëmë të fëqishën të vëndë, nuk di profesion tjetër që më të abëshkët gjë. Dhe pasaj pjesa tjetër është që, Unë një kam njofur familjarët e viktimave, në basë një gjarjes, jam përpjeku me ta, si themi, kam ndarë ato ato vidjet e para me shumicën për e tyre halet e mdhaje që ta kishin, dhe pasaj ka kaluar në pjesën tjetër në një svidë për të shkuar në fund, më duket një padrejtësi shumë e madhe, jo vetëm dhe i familjarëve të atyre që u pushkatuam pa gjyshë në zbulevardët. Një gjarje që ka patë mbulimin më të ma thë mund që në mediatik. Nuk e di, pra kur nuk zbulojmë do të një të vrarë para kamrave, si kërkojmë të zbulojmë një të vrarë në malet të gjergjit, si të taj gjeshtet me së majtë malin, kur ti se gjenë do të këtu. Pra, dhe kjo më këtujë përstaj mbraba në një, cilë thema edhe në një loj uh, sfide, për t'i shkuar dhe në fund bashkë me familjarët e Aleks Nikës, e kam një kur më shumë. Se më ata? Sepse ata janë treguar më, më këmgullës. Nuk kanë hequr dorë për asim moment. Ka, edhe kanë ditur ndoshta se këmgullje besoj dhe të kanë pas të qitë, po kanë qënë Alex, më të qartë. Alex Nika në fakt është i, i vrari 4 instianarit i cili nuk dish një instianar. Më një mënda i shkojnë Turqie. Pra i, i ditu plagosë rëndë dhe pasaj i vdekjen e ka pësuar më mrapa. Êshtë uh, i vrari i instianarit që s'ka, dohën që është vrar asë në bulevard, po për te i bulevard, po Uh, është një njëri që në kishtë ardhur aty jo si militant në partije, që arë si qytetarë. Uh, është një njëri i cili ka lënë mbrava dy vajza, që janë rritu papa bajnë e tyre. Familia e ti, prindrit e ti, uh, edhe pse kanë respektuar ato ceremonin që bëzdo i si anarë, pra duke ardhur aty, nuk kanë pranuar, jo se kanë të tjere që e kanë pranuar, kanë bërë në gabim, të të qartë sepse në fund fundit territur, kanë patur fëmijë për të rritur, ka qenë varfëri, familja kuran detës, u mbaj mend të ishte në skamje. Dhe ata në momentet e para refuzuan, aty u çuan 250 mijë euro, vetëm që pranoni vizitën e kryeministit asaj kohe. Dhe ata refuzuan. Dhe kur erdhi një vjetori i i i i uh, vdekjes së kuran detës, ata s'kishin ishin bërë gati të shisnin lopën që kishin për të bërë paratë të qevurit të, të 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 vrarit. Pra imagjinoni në çfarë kushtesh kanë jetuar.